Gjukata e apelit në Tiranë shpall pa fajsim për shpëtim Gjikën. Trupi gjykues la në fuqi vendimin e gjykatës së Tiranës për kryetarin e Bashkisë së Vlorës dhënë më 27 nëntor 2014. Mbas 3 orë gjykim, kjo gjykatë shpalli të pafajshëm Gjikën për akuzën e falsifikimit të lejeve të ndërtimit të dy godinave, njëra në lagjën Pavarësia dhe tjetra në bulevardin qendror Vlorë-Skel, në vendin e quajtur Tre Rasat. Ja vënë dispozicion të drejtësisë për të zbardhur të vërtetën jo vetëm mbi fajsin e akuzuar nga organi akuzës ndaj me, po mbi gjitha për t'i bërë edhe shërbimin e qytetarëve të Vlorës, të cilët kanë besuar te unë tash 13 vjet. I pyetur për rikandidimin e tij në krye të Bashkisë së Vlorës, Gjika ka preferuar të shmanget përgjigjes. Por nuk është momenti sot për të folur për politikë. Sot siç e shikoni, ka fol drejtësia, po s'ka lidhje drejtësia me kandidimin, por më tepër që në këto momente që flasim, është ende shpejt për të folur gjëra të tilla. Unë jam krye detyrës deri ditën për cilën më ka mandatuar qytetarët e Vlorës. Të pafajshëm nga gjykata u shpallën edhe Gentian Sherifaj, Eleni Darda dhe Blendi Liçaj. Gjithashtu, gjykata urdhëroi dhe heqjen e sekuestrës preventive të dy pallateve. Orson, hapuni Orson.